Ukraina vjen të sulmoj territoret e pushtuara nga Rusia. Luftimet ashpra të zhvilluara në rajonin e Donetsk në lindjet e Ukrainës janë përshëndetur dhe nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Ai falenderoi trupat për angazhimin dhe rezultatet e arritura, por nuk pranoi të jepte më shumë detaje. Ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu gjatë një inspektimi të trupave deklaroi se ushtria ruse ka ndalur një kundërofensiv në rajonin e Zaporizhjes. Sipas tij, gjatë sulmeve u shkatruan 30 tanke dhe 10 mjete të blinduara, ndërkohë në rajonin e Mikolaivit, i cili është përfshirë nga përmbytjet për shkak të çarjes së digës në lumin Dnipër, organizata që merren me çmimin janë bllokuar për shkak të përmbytjeve. Zona në fjalë njihet si një nga sektorët me fushat më të mëdha të minuara, por për shkak të ujit, grupet e kanë patur të pamundur për të ndërhyrë duke rritur shqetësimin. Rusët nisën largimin nga vendi tyre për para 24 shkurtit të vitit 2022, kur Vladimir Putin urdhëroi nisjen e operacionit special ushtarak në Ukrainë. Një pjesë e mirë e rusëve, kryesisht të rinjt, kanë zgjedhur vendet baltike, ndërsa të tjerë kanë zgjedhur vendet e BE-s, sikurse edhe Gjorgjinë. Por sa janë larguar rusë dhe ukrainas që nga nisja e konfliktit ushtarak, ka mes të dy palve nga ata që luftën nuk e duan. Por sa kanë ikur dhe çfarë vendi kanë zgjedhur për të nisur një jetë re? Flasim sot edhe përmes shifrave me Lavdrim Litën, ekspert dhe njohës shumë të mirë të çështjeve të sigurisë. Mirë se vjen, kënaqësi që jam me ne. Faleminderit ju. Unë do të ta nisja menjëherë me largimet e ukrainasve nga vendi i tyre, me eksodin e ukrainasve, nëse mund ta themi, sepse janë 4 milion shtetas ukrainas, të cilët nga 24 shkurti 2022-shit janë larguar nga vendi. Deri më sot kemi 16 muaj luftime, ku pjesa më e madhe është bërë me tanke, bombardime, me dron, çka e ka bërë të vështirë jetën e civilëve, të cilët kanë gjetur rrugën e udhëtimit për të largimit nga Ukraina dhe kryesisht janë kthyer në refugjat lufte në vendet së pari kufitare nga Polonia, vendet baltike, duke ushtrir më pas në vendet skandinave, por edhe në Gjermani, duke zbritur më poshtë deri në Britaninë e Madhe. Por tani dhe nuk ka kritere për të kërkuar azil apo për të marrë atë statusin e azilantit apo refugjatit. Njihet statusi refugjatit në të luftës dhe pjesa më e madhe e vendeve të BE-s ka legjislacionin i cili e njeh këtë status dhe i krijon dhe kushte jetese minimale që këta qytetarë fillimisht të strehohen dhe më pas të integrohen deri në një moment të dytë ku mund të kthehet nëse lufta do të mbarojë brenda këtij viti apo në vitet e ardhshme që në fakt kjo do të thotë edhe një kosto të shumë e madhe për vendet e BE-s, për buxhetet e tyre. Megjithatë, këta janë refugjat lufte, pra janë refugjat siç e kemi parë ne edhe në luftën e Kosovës ku mira, qindra mira emigruan drejt Maqedonisë apo drejt Shqipërisë, të cilët i mbajtën, i shtrehuan për te kapaciteteve tyre faktike, nëse e mbani mend vitin 99-2000 ku Shqipëria ishte një kamp i madh strehimi për qindra mijë. Ti përmendë fqinjet e Ukrainës, duke nisur nga Polonia dhe në fakt nëse i hedhim një sy edhe shifrave të vendeve se ku ukrainasit kanë emigruar për gjatë këti një viti, kryeson në të vërtet Polonia? Kam përshtypjen që në orët e para pas nisjes së luftimeve? Po, ka pasur një specifik pse kanë shkuar direkt në Poloni, sepse jugu Ukrainës pothuajse nuk ka qenë i cënuar nga ushtria ruse. E kanë pasur një korridor të sigurt. Po, kanë bombarduar vetëm aeroportin e Lvivit, pra këtë qytetin ku edhe Leadership European ka bërë disa herë vizita, pra ai qyteti kufitar me Poloninë dhe aty kanë bërë këto cross borderin, pra kalimin e kufirit. Dhe nga Polonia pastaj kanë zbritur në Gjermani, në Çeki, se po ti shikosh ka një logjik harte dhe nga Gjermania në Britaninë e Madhe dhe kanë zbritur drejt Alpeve poshtë. Por vendet e tjera si Spanja, Italia dhe Franca kanë imigracione ndryshme, nga luftrat ndryshme në Afrikë, në lindjen e mesme, pra janë bërë si hapet mëdha refugjatës në gjithë Europën. Sot për sot, Polonia, edhe për shkak të një historie të përbashkët me popullin Ukrainas nga luftët e dytë botërore, por edhe në luftën e parë botërore, kanë gjetur shelter, pra kanë gjetur shtrehim në Poloni. Dakord. Vlen që nuk janë vetëm ukrainasit, se duhet të themi që edhe rusët, por ata nuk cilësohen si refugjatë
Megjithatë, janë azil kërkues edhe rusët. Ne kemi përcjell statistika bazuar vetëm e para në statistikat e publikuara tani në maj, në fundun majit nga Ministria Britanike e Mbrojtjes, por edhe nga revista Forbes. 1.3 milion rusë të larguar nga vendi në 9 muaj, pra nga nisja e konfliktit deri në dhjetor të 2022-shit. Dhe përafërsisht të njëjtat shifra, 600.000 deri në 1 milion rusë të larguar nga vendi edhe sipas Forbes. Të besueshme? Janë të besueshme, ka statistika të ndryshme nga agjenci të ndryshme, po edhe nga OKB-ja, kuantifikohet që gjithsej mund të jenë nga 1.5 deri në 3 milion qytetar rus që kanë emigruar kryesisht në vendet fqinje, por jo vetëm, se siç do ta shikojmë kanë shkuar drejt Kazakistanit si fillim dhe dhe Gjorgjis, sepse nuk ka pasur në momentin e parë, nuk kanë pasur nevojë për viza dhe për leje qëndrimi. Kazakistani ka ndryshuar brenda 6 muajve legjislacionin dhe i ka detyruar që një pjesë të largohen, por pjesa më e madhe e elitës ruse, moskovite dhe të Petersburgut, që janë këto megalopolit, pra dy qytetet më të mëdha ruse dhe të urbanizuar ku jeton elita ruse, janë drejtuar në mas drejt Stambolit dhe elita e majmur pasunare oligarkike, të themi e Moskës, e biznesmenëve, kanë shkuar në Dubai. Pra edhe ata janë larguar, gjithsesi, shohim pak vendet ku janë larguar. Patjetër. Edhe po kush janë larguar? Domthon, kanë shkuar direkt në Gjorgji, ti e përmendë pak më parë. Kanë shkuar në fillim, sa është marrë vesh që do filloj operacionin special, apo flite për operacionin special. Kazakistan? Dhe mendoje që do rekrutoshin rekrut të ri. Edhe djem të ri. Dhe një pjesë e madhe nuk ka pranuar, sepse nuk e kanë quajtur luftën e tyre, për arsye të ndryshme, kanë emigruar direkt në Gjorgji, Armeni, Kazakistan, pra në vendet e Kaukazit. Dhe më pas edhe në vendet e Ballkanit, kryesisht në Serbi, ku ka një, si them, ka një lidhje nëpërmjet kësaj logjike së panslavizmit, lidhjeve edhe fetare të ortodoksisë, por edhe të bizneseve, sepse kompanitë më dha të naftës ruse kanë seli në si Rosneft, Lukoil e tjerë, kanë prezencën edhe Sputnik, kanë pra edhe për gazetarët edhe për kolegët tanë, janë strehuar në Beograd, ku punojnë online dhe remotely. Ajo që na mungon në këtë tabel është Kazakistani, ne e përmendëm pak më parë që i ndryshoi rregullat, mungojnë vendet e Bashkimit Evropian, edhe pse një pjesë e mirë atyre që kanë emigruar në një nga shtetet e BE-s kanë siguruar vetëm një leje të përkohshme qëndrimi, sepse dhe për Amerikë dhe për vendet e BE-s i duhet vizë. Për shembull, shumë qytetar rus që jetojnë në Serbi punojnë për kompani holandeze, për shembull, dhe bëjnë aplikime për leje qëndrimi dhe leje pune për në Holland apo në vendet skandinave. Pra i përdorin këto vendet e para të largimit, të strehimit para prak për të u larguar në një vend tjetër, ndoshta edhe në SBA, por ku kërkohen një screening tjetër dhe intervista shumë të gjata. Dhe pak më parë veçove Stambollin dhe Dubajin. Elita artistike, bankiere, inxhinierëve dhe mira, të them, njerëz që kanë biznese, biznese të mëdha, të mesme, që mund të punojnë edhe online, edhe duke u larguar nga Moska, nga Petersburgu, kanë shkuar në Stambol, kryesisht, dhe Dubai. Sepse edhe tregtia më madhe që Rusia ka me lindjen e mesme drejtohet drejt këtyre dy vendeve që janë shumë miqësor, duhet të them, me qytetarët rus, për shkak nuk e mbaj mend fikse se sa milion rus udhtojnë çdo vit drejt Turqisë për të bërë pushimet e tyre dhe po aq jetojnë në Dubai ku kanë biznese, kanë investime. Ne përmendëm pak më parë lejet e përkohshme të qëndrimit edhe përmes punës. Megjithatë, 17.000 rusë kanë aplikuar për azil në një nga vendet e Bashkimit Evropian dhe vetëm 2.000 prej tyre e kanë marrë këtë. Janë nga ata që nuk e mendojnë kur më kthimin në Rusi, edhe nëse lufta mbaron sot apo nesër? Ka disa prej tyre, për shembull, me sa kam vënë re dhe nga raportimet që kanë bërë vetë Bashkimi Evropian dhe këto agjencitë për azil, janë që janë dhe qytetarë
të grupeve vulnerabil në Rusi, pra persona të komunitetit LGBTI, persona me probleme politike me qeverinë ruse apo me shtetin rus, pra janë opozitar, grupi Navalnit, dhe këtyre opozitarve, gazetar të gazetave të mëdha që e kanë më të lehtë për të aplikuar për azil në vendet e BE-s, sepse vendet e BE-s janë më sensibël ndaj këtyre komuniteteve dhe kanë preferuar të shkojnë direkt të aplikojnë dhe në këtë statistikë janë shumë pak, por një pjesë e madhe e tyre janë për këtë arsye. Mendohet që në vendet e BE-s janë aktualisht brenda vitit rreth 200.000 qytetarë rusë që kanë emigruar, 222.000 më falë, për qeni sakt, drejt vendeve të BE-s. Pra ka një numër se sa kanë hyrë për shkak këtë vullosis të pashaportës në vendet e BE-s, por ne nuk e dim se sa mund tjenë dhe që kanë hyrë në mënyrë klandestine apo në mënyrë dhe sa për ture më pas duan të pajisen me dokumenta për të rinisur një jetë e re atje. Por do të mendojnë që edhe ata që të paret që janë larguar kanë qenë ata që kanë pasur dy pashaporta, pra mund të kenë pasur një pashaport të Bashkimit Evropian apo të vendeve të lindjes. Mbaj mend ato radhët e gjata në kufijt në Rusi, të gjithë që përpiqeshin të largoheshin kryesisht të rinjt. Kush ka pasur një, për shembull, kush ka pasur dy pashaporta, pra ka pasur edhe një prind, kam vënë re për shembull në mediat italiane që shumë nga vajzat që apo të rinjt që kanë emigruar kanë pasur babain ose nënën të martuar në Itali dhe kanë pasur këtë lejen e kalimit më të thjeshtë dhe emigruar. Dhe e fundit, rusët janë larguar, ka patur një lloj eksodi, megjithatë cili ka qenë impakti në ekonominë ruse. Në pjesën e parë dhe të dytë të tabelës jam referuar Alfa Bank, bankës më të madhe private në Rusi. Është larguar nga vendi 1.5% e forcës punëtore ruse dhe janë larguar kryesisht intelektual dhe profesionist, ato që ti përmendë pak më parë. Bankierët, inxhinierët, artistët, gazetarët i kanë janë larguar, pra profesionist që kanë një impakt dhe për drejt në ekonominë ruse. Ajo është konservatore 1.5, sepse mund tjetë edhe më e madhe. Shumë e madhe, po. Por imbetemi gjithmonë besnik të dhënave që publikohen privatisht, sepse nga ana e institucioneve shtetërore ruse nuk ka të dhëna. Duhet mendojmë që situata në qytetet më dha të Shënë Pjetërsburgut dhe në Moskës, izolimi i ka dëmtuar shumë dhe psikologjikisht. Për shembull, te profesionistët, ne fusim profesionistët të rinj që janë influencers. Ka mijëra, në mos qindra mijë të ri, youtuber, influencer, make-up artist dhe profesionistë që janë të IT-së e tjerë tjerë, që nuk kanë më mundësi të marrin punë në Rusi për shkak se llogaritë e tyre bankare nuk aksesohen më përmes Visa Card apo përmes PayPal etj etj, që për momentin janë pezulluar të operojnë në Rusi. Janë të ngrirë. Pra, edhe platformat më dha si Google, Facebook, Instagram, nuk e di TikTok, por nuk arrin të monetizojnë profesionin e tyre brenda Rusisë. Dhe një arsye është që ata e kanë punë, nuk mund punojnë dot brenda këtij territori dhe për këtë arsye zgjedhin të largohen. Pra, është 1.5, por paratë që ata fusin përmes ekonomisë edhe si them ekonomisë online, green economy etj etj është më e madhe sa mund të imagjinohet dhe po e them që në qytetet e mëdha urbane ruse të Moskës, Sankt Petersburgut e kanë kokën drejt Parisit, drejt Londrës edhe e kanë pak vështirë. E kanë pak vështirë ta kthejnë si them satelitin drejt Pekinit apo drejt vendeve të tjera sepse të gjithë ne kemi parë debate në mediat e tyre që ju mungon iPhone-i, ju mungon parfumi, ju mungon kostumi sepse elitat në të gjitha vendet e ndjejnë pak si them më shpejt mungesën e produkteve të luksit dhe produkteve që vinë nga Europa. Ata që janë larguar, duket se nuk e mendojnë më rikthimin, sepse kanë të rrequr edhe të gjitha kursimet e tyre
në banka dhe ky është raportimi i Bankës Qendrore Ruse, 1.2 trilion rubla janë të rrequr apo 15 miliard dollar. Kush i ka patur në bank i ka të rrequr dhe mendon të mos kthehet? 15 miliard dollar është GDP-ja e Shqipërisë. Pra GDP-ja e Shqipërisë është të rrequr sapo ta them në një logjik brenda 6 muajve nga qytetarët rusë. Nga ta pak mira rusë që janë larguar. Po, nga që janë larguar dhe kjo ka bërë sigurisht të ndikohet tek rënja e konsumit në për qytetet e mëdha dhe efekte zinxhir në ekonomin apo në ekonomin e shkallës së Rusisë. Megjithatë duhet të thënë që pak ne dim mbi jetën reale brenda qyteteve të mëdha të Rusisë sepse ka një logjik shumë të fortë censurë të medjave dhe të rrjeteve sociale për të treguar anën realitetin dhe efektet e luftës, sepse ka një edhe një paknesi në rritjet e elitës së Moskës apo të Shëndit Petersburgut, sepse mendonin që lufta do të përfundonte shumë shpejt, ndërkohë lufta ka shkuar në 16 muaj dhe nuk dihet kur përfundojnë. Pra ata janë njerëz që bëjnë projeksione për jetën e tyre, për karrierat e tyre dhe kur shikohet që janë futur drejt një lufte në shkallë të gjerë me Perëndimin dhe me NATO-n dhe kjo i krijon panik, i krijon alarm sepse nuk e kanë menduar që kjo do të zgjasë kaq shumë kohë dhe nuk e dihet se sa do të zgjasë shumë. Censura dhe aparati i sigurisë së Putinit dhe gjithë aparatit të tij kuantifikohet në 200.000 njerëz. Pra ne duhet të themi një term që quhet Siloviki. Siloviki do thotë njerëzit e pushtetit të Putinit në të gjithë administratën shtetërore, por edhe në private. Pra në çdo bankë, edhe në Alfa Bank, edhe në banka të tjera, ka departamente të veçanta ku njerëzit e sigurisë të FSB-s apo të agjencive të tjera marrin informacionet përditësuara. Jo vetëm kaq, monitorojnë shkëmbimin e informacioneve midis bankave, midis punonjësve etj. Pra ka një kontroll total mbi këto qytete me një aparat prej 200.000 njerëzish. Dakor. Lavdrim, shumë faleminderit për kohën. Ishte një bisedë shumë interesante për atë se çfarë po ndodh. Faleminderit. Ishte kënaqësi.